Unë do të bëj një pyetje shumë të hapur dhe drejt për drejt. Përse ti je me Putinin? E para, unë nuk jam me Putinin, por unë jam profesor i historisë ruse në Universitetin Islamik Ndërkombëtar të Malajzisë dhe me punën e Rusisë merrem për ditë pak a shumë me studentët e mi. Tani dhe këta tjetë profesora i kam unë këtu, Olsi, edhe këta profesora i kam, por nuk janë me... Kemi disë Rusisë. Edhe për Rusin kanë studiuar gjitha, por nuk janë me filozofinë e Putinit. Me gjitha të, okej. Unë mendoj që është pak më i moderuar i aty. Tani, në qovë se mund të dalim pak të rasti i Putinit dhe ajo që pëndohë sot në Ukrajinë. Unë mendoj që ajo që pëndohë sot në Ukrajinë nuk është diçka që nisi dje, por është diçka që ka nisur që me rënjen e Bashkimit Sovjetik. Filozofia e Amerikanëve dhe teoria e Brzezinskit, këshilltar i presidentit Obama, ka qenë që në kohën e Bashkimit Sovjetik që në përplasjen e madhe që presidenti Carter korrigjon profesori këtu. Pastaj ka vazhduar me presidentet e tjerë. Ka qenë fillimisht kryetari Këshillit të Sigurimit Kombëtar nën presidentin. Po dhe nën presidentin. Figurat e mëdha vazhdojnë këshillorë. Por strategjia dhe jo është dhe më tej po. Strategjia dhe konflikti që kemi ne u bë në kohën e Obamas dhe kur Brzezinski ishte këshilltari Obamas. Dhe në strategjia e Brzezinskit që ka qenë një polak ekstremist, ka qenë që perandoria oqeanike anglo-amerikane duhet që pa tjetër ti marri Ukrajinën Rusisë, pasi Rusia është një perandori kontinentale. Dhe ne kemi në historinë moderne të njerëzimit këtë përplasjen e vazhdueshme ndërmjet boshtit anglo-amerikan, i cili sot fshihet pas NATO-s, dhe në anën tjetër kemi fuqinë kontinentale të Rusisë, e cila duke filluar që në kohën e perandorisë osmane, me sidomos me traktatin e Kuçuk-Kainerxhës, kur osmanët humbën një herë e mirë ndaj Rusisë Krimen dhe zonat e detit të zi, që rusët nga një fuqi që mbyllej në Azinë Qendrore, tani më u kthyen në një fuqi të rëndësishme evropiane. Kjo është një ekspertizë e pak e thelluar historike dhe nuk është shumë në interes publikut. Megjithatë, kemi një përgjigje, është e vërtetë të mendoni se edhe këta ekspertë janë njerëz që kanë thirrur këtu. Problemi ky është interpretim, nuk është se është fakt, pra që ky është interpretim thotë Brzezinski ka qenë një agent i imperializmit anglo-amerikan, domethënë Brzezinski në fund fundi është një qytetar amerikan, një nga kolosët e gjeopolitikës se pas luftës dytë botërore bashkë me Henry Kissinger dhe një tjetër. Dhe kjo që pëndodhë sot në Ukrajinë është pak a shumë pjesë e strategjisë amerikane, sidomos pas rënjes së Bashkimit Sovjetik, për ta shkatruar Ukrajinë. Po kështu i bie që Putinin ta kenë futur amerikanët? Se kjo, po që se e strategji amerikane, unë kuptoj që Putinin e pas kanë gënyer amerikanët dhe kanë futur fesë edhe i ra asaj. Putini dhe lufta për Ukrajinën nuk ka nisur sot. Ka nisur që me revolucionin portokalli që bën Amerikanët, më pas me revolucionin e Mejdanit të 2014-ës, i cili nuk ishte revolucion, por ishte një grusht shteti, ku Amerikanët solën në... Orë si do ndalëm të lufta e sotme. Lufta e sotme ka nisur në 2014-ën, zotë Rakipi dhe Amerikanët... Gjitha luftrat janë lidhura me njëra tjetër. Ne jetojmë në një lemsh toksor dhe gjitha gjërat i ka të lidhura me njëra tjetër. Kjo s'ka pik dyshimi. Këte e din edhe ata që lindin 5 dit pas lindjes. Tani, një gjë duhet të di prej teje. Kjo luft ka filluar, e filloj Putinin mënyrë të një anshme të gjithë, ju thoni që është luft e Amerikanve, unë nuk e kuptoj këtë gjë, me thënë drejtën, dhe në qofë se ti ke argument ma thuaj, që Putinin atëre e kanë Amerikanë për luftën e sotme. Atëhere, Putinin e provokuan anglo-amerikanët me mbylljen e tubacioneve të Nord Stream 2-shit.
Strategia e Rusis në këto dekadat e fundit me Evropën ka qënë që Rusia numër një të integrohet ekonomikisht me Evropën dhe Rusia duke përkrahur Gjermanin ekonomikisht të bëhet një faktor i rëndësishëm. Por, strategia anglo-amerikane që prej luftës së dytë botërore në Evropë, si kur thoshte edhe Lord Ismay, që ka qenë sekretari i parë britani i NATO-s, ka qenë që ne duhet në Evropë të mbajmë amerikanët brenda, Gjermaninë poshtë dhe rusët jashtë. Putini me mençurinë e tij me Nord Streamin arriti që Rusin ta integroj ekonomikisht në industrinë evropiane. Kjo gjë acaroi anglo-amerikanët, të cilët e lan Putinin që të mbaroi Nord Stream 2-shin dhe sapo Merkel i la pushtetin në Gjermani, ata bllokuan Nord Stream 2-shin. Për Nord Stream 2-shin, Gazpromi rus, bankat gjermane, italiane dhe franceze investuan 10 miliard dollar. Në anën tjetër, çfarë ka ndodhur në Ukrainë? Okej, gjithmonë duhet të shmangemi një farë, një diskutimi shumë të gjerë në rol e ekspertizet theluar, sepse, Olsi, do me thëmë, jo vetëm nuk kemi kohë, por lufta, nuk e shume e përtypshme dhe për shikusin e gjerë. Dijo, Rusis, po e mbyllë tubacionet e gazit, ti e shkatronat të vënd ekonomikisht, numër një. Numër 2, Amerikanët në Kiev, në Ukrajin, silen si kur silen me ju në Shqipëri, që kanë instaluar regjimin e Edi Ramës, i cili është një regjim i korruptuar, dhe ambasadorja Amerikane bënd qëfar të doj me Shqipëri. Dhe ju mendoni se një dhe gjitha do dhe në Kiev? Edhe më keq, në një kohë që populata e Ukrajinës është 70% e krishterë ortodokse, dhe në një kohë që në çdo tre Ukrajinas njëri është rus, ata kanë sjell president të vendit një çifut, Zelenskin, ku çifutët i cili është i klanit të Sorosit. Kjo është tezë raciste? Jo, kjo nuk është tezë raciste, kjo është tezë... Unë këtë personaje kam njohur në përmjet gjithë medias botërore dhe tonës në momentet e fundit, dhe për mua është nga udhëheqësit më të mirë që kam parë në jetën time. Në këtë pas viteve... Është nga udhëheqësit më të mirë nga që shumë... Një komedian që shembi të gjithë udhëheqësi në e rendë botërore. Amerikanët... Në profesion, profesion. Në Shqipëri kanë zgjedhur një piktor ata. Keni piktorin Edi Ramën... Jo, kjo është personale, kupton. Atëherë unë kam një pyetje shumë të drejtë për drejtë, zoti Kalemi, po. Edhe një ndërhyrje të vogël për hir të korrektesës. Ndërprerja e Gazpromit, e cila ishte një kërkesë e përsëritur e presidentit Trump për 4 vjet, në mandej presidentit Biden, nuk u bë. Ju e dini shumë mirë që është financuar me para gjermane, janë bankat gjermane që kanë financuar 10 miliard dollar, dhe Gjermania mori një bazë jashtëzakonshëm, të rrezikshëm politikisht për qeverinë aktuale. Duke, ju e dini që ish kancelari i SPD-s është CEO i Gazpromit. Gerhard Schröder. Kështu që në këtë sens, ajo ndodhi pas agresionit rus në Ukrainë. Dhe Gjermania me gjithë është i vetëmi shtetë që ka 50% të varësisht nga gazi rus. Me gjithë se kishte një varësi të madhe nga gazi rus. Dhe o që do në reaktorët nuklear, mori një akt të jashtëzakonshëm. Pra nuk ka qënë e orkestruar nga Washingtoni kjo, që toni. Në tani, në Ukrajinë, që prej vitit 2014, është kryer, dhe sidomos nga qeveria e Zelenskit, kryet një genocid kunder rusofonve. Ky sorosisti Zelenski, të cilin Amerikanët e solën në pushtet, sigur kanë sjell edhe Edi Ramën, shkovi deri aty sa që i thoshte rusofonve të Ukrajinës, ose do flisni ukrainëshe, ose për ndryshe shkoni në Rusi. Se dim të vërë. Sigur për... Po jo, jo, kjo është në përfaktin. Të janë biseda këshu për staj... 18% janë rusë etnik aty, jo 30%. Dhe shifra 30% nuk janë rusë etnik, janë 18%. Tani, Ukraina... Ja, profesor Milo?
Kjo, un kam një mendim pak sa ndryshe nga Olsi. Pak Olsi është partizan i teorisë vjetër të marrëdhënieve ndërkombëtare, të përplasjes së shteteve detare me shtetet kontinentale, ku rol të madh në ato kohra, Olsi besoi se e di, për shkak të rëndësishë dhe të peshës që kishin shtetet detare, të sundonin, donin të sundonin botën. Dhe kjo është një teori e vjetër. Ju tani mendoni që përsëri kemi një përplasje të tillë geopolitike midis epiqendrave të fuqive detare me fuqit kontinentale me kinder ma. Un mendoj tash që kjo është e kapërzyer sot. Sot ne kemi një problem të madh Olsi që është padyshim ka aspektin e vet politik dhe ideologjik. Kemi dy bot të cilat përplasen me njëra tjetrën dhe reflektojnë këtë përplasje të madhe të shkallës politike, ideologjike në aspektin geostrategjik. Kush do të mbizotëroj në këtë bot të sotshme? Që është vazhdimisht në zhvillim. Okay, profesor. Ja këtu jemi. Jo jemi, okay. Dhe këtu tani kombet e vogla dhe vendet e vogla pa tjetër që ndodhen në një pozitë vështirë, sepse mund të trajtohen si sanduiç në këtë luftë të madhe geostrategjike. Okay, profesor, nuk do të tym në një orsi për shkak të natyrës bisedës, në një interpretim ekspertësh të theluar, akademik, e cila nuk është se ndihmon shumë bisedën e sotme. Ndoshta do kemi rastin, ha? Por un kam pyetje drejt për drejt për ju. Ç'mendoni ju për luftën që ka shpërthyer në Ukrainë? Ju personalisht, ju e konsideroni një agresion të Rusisë këtë që ka ndodhur ndaj një populli? Rusia dhe sikur thot edhe presidenti Vladimir Putin, po bën në Ukrainë atë që bëri NATO në Jugosllavi. Është teoria e right to protect apo e drejtës për të mbrojtur, të cilën e zhvilluan amerikanët pas rënjes së Bashkimit Sovjetik. Amerikanët dhe NATO kanë djegur të gjithë lindjen e mesme, duke filluar që nga Libia edhe duke dalë edhe në Jugosllavi, dhe gjithmonë ndërhyjn me justifikimin që do mbrojmë popullatat civile. Në rastin anti-amerikanizmi, Olsi, nuk duhet na bëjë që ne një agresion që e shohim, fëmijë që po vdesin, gra që po kanë marrë fëmijët në krah dhe kanë marrë borderet, kufijtë e botës. Për të ikur, ka shkuar ushtria ruse në Ukrainë. Ka shkuar ushtria ruse në Ukrainë. Unë pyes personalisht, si ja e dënon këtë? Më fal. Ndërhyrja ruse sot në Ukrainë nuk është ndonjë gjë aq tragjike e para. E dyta, amerikanët kanë bërë ndërhyrje. Amerikanët kanë bërë krime monstruoze në të gjithë lindjen e mesme, por si pasojë e kontrollimit të perëndimit nuk janë denoncuar si kur po denoncohet Rusia tani. Rusia ka armatën të dytë më të fuqishme në botë dhe ndërhyrja ruse është shumë kirurgjike. Arsyeja pse trupat ruse nuk po përparojnë me shpejtësinë e duhur është se rusët po evitojnë civilët dhe qëllimi i tyre është që të përmbysin regjimin sorosist dhe bidenist të Zelenskit, se duhet përmendim edhe diçka tjetër. Lufta që amerikanët po bëjnë sot me presidentin Biden në Ukrainë ka të bëjë me dosjen e korrupsionit të djalit të Joe Bidenit, Hunter Biden, i Olsi, cili Olsi ju përdoj... shkoni, jo për të përgjigjur një pyetje të drejtë për drejtë që unë bëj, shkoni dhe flisni për një gjë tjetër, për amerikanët. Kjo është puna juaj, por pyetja ime ishte shumë e hapur, ju lutem. Pyetja ime ishte shumë e hapur dhe shumë e drejtë për drejtë. Po. Rusia ka hyrë në tokën e Ukrainës dhe po godet, po shkatron, po vret njerëz. Ju e dënoni këtë agresion ose jo? Janë shumë pak edhe vendet që nuk e dënojnë. Ne kemi këtu në Ballkan vetëm Serbinë që nuk e bën këtë. Ajo ka arsye të veta është këta. Serbia ka arsye të rëndësishme që nuk e bën. Ti nuk e dënon këtë agresion. Tani, unë këtu jam si... Nuk është agresion. Është ndërhyrje kirurgjikale, thua ti. Për mua personalisht, ndërhyrja e Rusisë në Ukrainë është diçka e mirë, pasi më në fund rusët, po i tregojnë Amerikanëve
që ata nuk sillen dot me botën, nuk përmbysin dot regjime, sigur kanë bërë nga Iraku e deri në Libi. Rusët kanë interesa geostrategjike dhe kombëtare në Ukrainë. Kjo është e qartë. Një treta kanë interesa shumë të mëdha, jo vetëm Ukrainë, po duket dhe në vende të tjera. Përreth. Tani, unë kam dhe një pyetje, Olsi. Olsi, të lutem. Një sekundë, një jo vetëm të fjalë. Në qoftë se në 2014-ën amerikanët bën gru shteti dhe rrëzuan presidentin demokratikisht të zgjedhur të Ukrainës, Janukovicin, me Viktoria Nulandin që Janukovic është njëri afërt i Putinit. Dhe iku më një herë, iku më një herë në ustreua në Rusi. Më një herë iku i hapi rrugën dhe gjithçka Vladimir Putini dhe shkoi në Rusi. Ishte njeriu i Putinit. Nuk po flasim për presidentin tjetër, i cili ishte normal, dhe tani me Janukovici higu se do ta vrisnin amerikanët, i cili është me grushtin e rusët po bëjnë kundër grushteti. Ata duan që të riinstalojnë demokracinë në Ukrainë. Duan që se që prej 2014 edhe një pyetje. Edhe një pyetje. Përse nuk ka të drejtë një vend sovran, siç është Ukraina, i cili me thënë drejtë nuk i ka kërkuar asnjë ndihmë Rusisë dhe askujt tjetër, të antarësohet në NATO dhe në cilin do organizatë që ajo do, që pëlqen? Pse nuk ka të drejtë? Kjo është pyetje me vend. Rusët, qeveria ruse përpara se sa Ukraina të futet me pahir në NATO, dhe ne duhet ta dim që misioni i NATO-s në Evropë është shkatrimi i Rusisë. Ajo është arsye e ekzistencës saj. Por, një nga kushtet që Rusia do, është që përpara se Ukraina të vendosi çfarë ajo do vetë, së pari në vend duhet të instalohet demokracia. Amerikanët në Ukrainë kanë instaluar një regjim kukull, sikur është edhe regjimi i Edi Ramës në Tiranë, ku ambasada amerikane bën çdo gjë. U shkatrua dhunshëm demokracia, i është hapur luft pjesës lindore të Ukrainës, e cila është rusofone, janë vrarë, janë deportuar njerëzit nga shtëpitë e tyre, dhe Rusia çfarë kërkon? Kërkon pikë së pari që në Ukrainë të instalohet demokracia. Fakti që Zelenski, një çifut zionist, u përzjodh nga grupi i çifutëve Ukrainas që sot sundojnë Amerikën, njerëz që nga Antony Blinken të George Soros e të tjerë, i përkasin çifutërisë ashkenazi të Evropës lindore. Dhe ta komandojnë një vend me shumë të kryqëzuar ortodokse, dhe jo në interes të... Zotë Jazeri, është temë tjetër dhe jo në interes bisedës sotme. Bota është e bukur sepse është diversive. Si do për shkak të të kenit të diversive, kjo botë, njerëzimi në këtë botë është zhvilluar. Zotë Rakipi, unë duhet të të falenderoj sepse në për mediat e Tiranës, po flitet sigur dëgjohet zëri i Amerikës, është vetëm një drejtimshë propaganda për atë që ndodh në Ukrainë. Jo, ne të dëgjuam me shumë respekt, por nuk unë për shkak konkretisht, po dhe paneli këtu nuk mendon si ju. Dhe shqiptarët nuk është se mendojnë si ju, por ti do të kesh zënë në jo vetëm në emisionin tim, por dhe në gjithë median sa herë të jetë nevojshme.